Burgjet e Kosovës gati çdo ditë pranojnë të burgosur të rinj. Mesatarisht 10 qytetarë në ditë përfundojnë prapa grilave për vepra të ndryshme penale. Nga janari deri në tetor, plot 3115 qytetarë janë prangosur sipas të dhënave të shërbimit korrektues. Kësaj në 3 vitet e fundit janë mbi 10.000 qytetarë, të cilët u privuan nga liria, megjithatë atë sa hyjnë edhe dalin. Brenda një viti, llogaritet se mesatarisht 3650 persona hyjnë në burg e 3700 përfundojnë vuajtjen e dënimit. Pavarësisht shifrave, Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut thot se të burgosurit kosovar trajtohen mirë. Sa për këtë trajtimit fizik, kurse fizike, mra në burg të burgosit në Kosovë nuk janë keq, janë ndoshta më të mirë në rajon. Aktualisht në gjitha burgjet apo qendrat korrektuese vuajnë dënimin 1749 persona, por nga KMDL1-ja thonë se shumica prej tyre meritojnë lirimin. Do të mund të liruashin në minimum 45% të burgosurve, ose të zavënsojë masa me një tjetë dënim pa paratitur rrezik për shoqërinë. Sidoqoftë, për një të burgosur, shteti paguan mbi 800 euro në baza mujore, teksa për një vit të burgosurit në total, shtetit i kushtojnë afër 1.400.000 euro.